të nderuar shqiptar të Shqipërisë dhe diasporës. Ju drejtohem me një zemër të rënduar nga brenga dhe dhimbja, duke folur për të gjithë ata shqiptar që në gjakun e tyre kanë të freskët besën, që janë njerëz të drejtë dhe me kulturë. Këto qeverit e 30 viteve të fundit jo vetëm që nuk i kanë përkrahur, por u kanë marrë gjithçka, pasurinë, fëmijët dhe dinjitetin. A nuk jeni lodhur, o të mirë? Fëmijët tuaj po rriten në emigracion, u gëzuat kur i lindët dhe më pas gëzuar botën për shkak të zgjedhjeve tuaja të këqija në votim pasi ata asnjëherë se gëzuan Shqipërinë. Jeni të mbushur me borxhe deri në fyt, një shtëpi se blini dot, një jetë të hajrit se bëni dot. Në Shqipëri thuhet se ka klasë të mesme, por kjo nuk është e vërtetë. Në Shqipëri, klasa e mesme nuk jeton, nuk ekziston. Në Shqipëri ka vetëm të pasur dhe të varfër, dhe të gjithë ata që janë të pasur kanë dalë nga politika. Të gjithë ata që janë të varfër janë nga populli. A nuk jeni lodhur, o të mirë, duke shkuar pas Rames, Bashës, Metës, Berishës? A kaq të paditur jeni sa as fëmijët tuaj nuk ju dhimbsen, o Mjeran? Këta hajdut ju kanë marrë çdo gjë, dhe atë pak dinjitet që kishit nuk e keni më. Hiqni dorë nga Rama, Basha, Berisha dhe Meta. Hiqni dorë nga këta hajdut shekullor dhe miqt e tyre. Mendoni për Shqipërinë, mendoni për fëmijët tuaj. Për 30 vite, ne shqiptarët kemi parë të njëjtin teatr politik, të njëjtat premtime boshe dhe të njëjtat figura që kanë mbajtur pushtetin duke na shkelur mbi të drejtat tona. Këta politikanë që kanë dalë nga e njëjta llogore e korruptuar nuk kanë bërë gjë tjetër veç se kanë thelluar pabarazinë dhe varfërinë. Të pasurit janë bërë më të pasur duke shfrytëzuar burimet tona, ndërsa të varfrit kanë mbetur në mjerim duke luftuar për të mbijetuar në një sistem që i ka lënë pas dore. Fëmijët tanë janë dënuar të rriten larg atdheut duke u larguar nga Shqipëria për një jetë më të mirë, ndërsa ne që mbetemi këtu, vazhdojmë të luftojmë me një realitet të ashpër dhe të padrejtë. Borxhet na kanë zënë frymën, shpresat për një shtëpi të sigurt dhe një jetë dinjitoze janë shuar. A nuk është koha të ngrihemi dhe të kërkojmë një të ardhme më të mirë për veten dhe fëmijët tanë? Klasa e mesme, që duhet të ishte shtylla kurrizore e një shoqërie të shëndetshme, është zhdukur. Në vend të saj, kemi një ndarje të thellë mes të pasurve dhe të varfërve, një polarizim që vetëm sa thellon plagët e shoqërisë sonë. Të pasur janë vetëm ata që kanë përfituar nga politika, ndërsa populli i thjeshtë vazhdon të vuajë. A nuk jeni lodhur duke pranuar këtë padrejtësi? A nuk është koha të refuzojmë këtë lojë të ndyrë politike dhe të kërkojmë lider të rinj, të ndershëm dhe të përkushtuar ndaj interesave tona? A nuk është koha të mendojmë për të ardhmen e fëmijëve tanë dhe për Shqipërinë që duam të ndërtojmë? Ngrihuni, shqiptar, dhe mos lejoni që dinjiteti dhe shpresa të shuhen. Mendoni për Shqipërinë, mendoni për fëmijët tuaj. Të bashkuar, ne mund të sjellim ndryshimin që meritojmë dhe të ndërtojmë një të ardhme më të ndritur për të gjithë ne.